Se ta përkthej me titra. Po. E, çka do më bumë në burë me këtë farë zed, nica, asociaciona, çka një të bua tjenë veri burë, hajde leni këto sene, tjetojmë bashkë këtë i krymë këto farë. Ha? A? Ha? Po dhe të, ju, ha? Po dhe qëre, mu Amerika më ka shtin list zez, po që tash fillë list e zez dhe vërtetë. A të thotë kjetu i që edhe albi burtin kanë me... Po për kanë mërë burë. Për kanë mërë? Ja një një krizë mërë, po që shpiti. Po dhe në ka rohë sankcionet Amerika. Mërë vete për liberalizim, tu i burë i sholas në hekit. Dë gjëmë. A ta bëjnë një pytje, po... A bënë me të gjuhë në interfon? Nene, da ti postavim jedno pitanje, pa... Da ti pusti mu interfonu, da te slusha... Aja s'po dënë në telefon. Po. A ka më... Po të shtere pyjtë, po të bëjë shqip. Qështë i kje punët me këto partitë politike shqiptore, apo... Cilat gënë ma shumë të i thuj burë? Me krejt, po hëtë, kontakte, kom edhe po hëtë, i kom dosje dhe krejt partive politike shqiptore me këkëm fullë. Po sincerisht, vete pyjtë në fundit, thuj, shka do të duhë, thuj, se jem në mision live? Jena live, edhe në më stëmarëm ku. A bon me më tregu qështë ta mërmena, qështë ka me përfundu kjo varë muhabete kështu? I që veriju të kjo punë. Asociacionit e këmë po? Po, pa formim të asociacionit edhe pa me hje këto njësi speciale policisë, skopër... E flamuri, flamuri, thuj, e ka me meti ju një aty? E flamuri i Republikës sonë të dashur, Republikës e Kosovës tonë, a ka me metë në atë pjesë, po me ja ka me metë, na kina me mojtë atë duzë, na jem trima, po nuk e di, ju, a na bëni na i farë probleme. Që? Ha? Po hëtë, ju e kini flamurin me 6 ylla, e atje kini gjithë flamura të Shqipnisë, po cili shtetë të këtë? Jo, shtiti Kosovës, të imë verit, ju është veshaj me ylla. Jo, që ta që i kina gjithë në për kësi? Po. Po, në komuna që atje. Se jena të konsumua këtë hapsiren me djale, po të falimderit shumë që më thire, edhe unë e u përgjegja se thashë më do të me u përgjegjti. Kjo me siguri do të botë lajmë tash në për krejtë botën, kështu që kina folin në ti. Fole vëqicit dhuj si ta poshtë. Të presëm marë në Kosovës, dhja ku qënë marë, që kështë puna. Me për cilë e Amerikë. Në Kosovije? Që, oh, luja. Të fola kjen nga krejt neve, në vjen mirë që kemë su gjurën shtipe shumë mirë. Hajë, si Gjakovë, si jeti. Rënofsh. Falemderit. Hajë. Rënofsh. Përshëndet e shumë. Falemderit edhe... Do më ti... Kjo farë... Ju e po më mërgjudize edhe atita so kemë në telë serios të Samia. Po. Ti i burë edhe... Edhe më thonë me ditë me këmë të fullë ti nuk shush me jetë. Po, qështu... Thash, a është Albi Kurti dhe është bajë malë. Po, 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 po më thirë, apë shekur për cilojnë pas e arpitin, a që... Pa nërë vështit, dhe më thonë, jeni farë, një farë, ju të boshi, po jeni farë njëri që ndërmjësë listën sërbe me këtë qeverit una. Këtë si ja ka këve. Arti i spionajët, ledzone Alendules, ishtë drejtorit cijas, ku shë ledzë këtë liber, kam e mësu shumë. Thash më spëthu javë dhe tërë. Këtë e këshë ledzu. Une... Dhe zë, nuk ka ma mirë se me konë dërmjetësues, po du me konë shumë inteligent këtë punë. Normalisht. Edhe se kem të Albin Kurti të full, e në amur kë, edhe në meta pa edhon në sarim për te. Dhe zë, një kryeminister i cilin në fushat vetën elektorale ka full kur panol, një, sa me thonë, një muaj dit ka onë me sërb lokal, ku me dalë me bisedue, e që dy vjetë e gjysë asë një komunë me shumit sërbe nuk e ka vizitue, qëtu të komuna dhejtë që e kemë, për zotë,